Kam shumë se 2 muaj që po qëndrojnë në Kosovë. Përgjatë kësaj kohe patën detyrë të monitorojnë procesin e zgjedhjeve lokale. E nga ajo që panë, vëzhguesit evropian thanë se procesi elektoral kaloi pothuajse tërësisht në rregull. Dita e zgjedhjeve ishte e qetë dhe e rregullt. Vëzhguesit e misionit vëzhgues të zgjedhjeve të Bashkimit Evropian vizituan 292 qendra të votimit në ditën e zgjedhjeve. Hapja dhe votimi u vlerësua pozitivisht nga vëzhguesit dhe numërimi kryesisht u zhvillua në mënyrë transparente dhe efikase. Megjithatë, edhe kësaj radhe nuk u shmang një problem që përsëritet në çdo palë zgjedhje. Votimi me asistencë u kërkua shpesh dhe jo gjithmonë nga votuesit që nuk ishin në gjendje të votonin në mënyrë të pavarur. Fshehtësia e votës është ndikuar negativisht nga praktika, siç është votimi familjar dhe ai grupor. Petër Letha se gjatë fushatës janë vërejtur tensione në Mitrovicë e Gjakov, por më të habitur vëzhguesit e BE-s kanë ngelur me Parteshin. Përfaqësuesit e të dy kandidatëve për kryetar të Parteshit e akuzuan njëri tjetrin për aktet e vazhdueshme të blerjes e votave dhe presionit mbi përkrasit e tyre. Përkundër ankesave për frikësim të përkrasve të tij nga kandidati për kryetari i listës serbe, kandidati i iniciativës qytetare Klokot Verbovc njoftoi se do të bashkohet listës serbe pak para zgjedhjeve, duke marrë kështu edhe mbështetjen zyrtare nga përfaqësuesit e saj. Në fund, Alojz Peterle shfaqën një dëshirë. Shpresoj se nuk do të më kërkohet që së shpejti të vëzhgoj zgjedhjen në Kosovë.